është erdhë në Rezidielli. Në fakt, për gjatë gjithë muaj tetor që është dhe tetori roz, do të mundohemi të ndihmojmë sa do pak për të dhënë këshilla të dobishme për gratë dhe vajzat të cilat janë në këtë betejë të luftës së tyre pra me kancerin e gjirit. Do të jemi sot me nutricionistin dhe specialistin e mjekësisë holistike Altin Joka për të dhënë pikërisht këshilla për mënyrat dhe strategjitë e parandalimit të kancerit të gjirit, por edhe për faktin që në këto momente që ne jemi duke biseduar dhe në këtë moment dhe në këtë muaj që bëhet ky sensibilizim, kemi dy kategori njerëzish, gratë dhe vajzat të cilat janë të friksuara, kanë ato pikpyetjet e tyre dhe duan të marrin masa strategji praktike për të parandaluar kancerin e gjirit dhe kemi kategorinë tjetër të grave dhe vajzave të cilat janë tashmë të diagnostikuara me kancerin e gjirit dhe duan që të mirëshqen apo të marrin disa këshilla të vlefshme edhe në këtë fushë përveç hospitalizimit të tyre. Fillimisht do të përshëndetem me Altinin dhe me siguri do të na japi shumë këshilla të dobishme sot. Të përshëndes Altin. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Në fakt vendosëm edhe sot të flasim përveç këshillave dhe sensibilizimit që kemi bërë këto ditë do të vazhdojmë për gjatë gjithë muajit, flasim për pikërisht ato strategjitë, ato hapat që mjekësia holistike në fakt ka për çdo sëmundje, por edhe në rastin e kancerit të gjirit për gratë edhe vajzat. Të mendojmë që çdo 19 sekonda, sipas statistikave, një grua në botë diagnostikohet me tumor gjiri. Së pari unë do jap edhe unë një mesazh ashtu siç dha ju. Ju bëth shumë që organizuat një mision për kancerin e gjirit. Por çështë vërteta ku do në këtë muaj, siç është parë edhe vitet e para, diku në çdo televizion, në media, të cilat kanë fuqi shumë të madhe, edhe politika dhe njerëz të famshëm, dalin me ato kordelet që për mendimin tim kanë. Po. Pra, s'ka asnjë pikë sensi, realisht për mendimin tim, duke treguar në një farë mënyrë shëmtim njerëzore që puna rrethon. Pse? Më duket një lloj demagogjie dhe fasade kjo punë e ditave të ndryshme për shembull ditë e pemës, ditë e salçiçeve, ditë e sallamit, ditë e bajames. Domethënë, duke se ku po bëjmë luftë kundër kancerit edhe në këtë rast me aksionet përqendruara, gjë që kanceri nuk do aksione të tilla, ose nuk do fasada të tilla, për mendimin tim. Për këtë mund të keni drejtë, po. Sido që të jetë, unë nuk kam në dorë shumë, sepse nuk jam ndonjëri kaq me famë ose i fuqishëm, por mendoj që të paktën ju mediat duhet kujtoni pak më shumë dhe më shpesh për gjithë të kalvar që heqin njerëzit në përgjithësi nga tumoret, nga shtimi këtyre tumoreve, të godisin pak sistemin që është kalbur, pra qendrën e sistemit dhe problematika thelbësore, pse janë shtuar ka shumë kancerat, gjithashtu të tregojnë edhe pak më shumë njerëzor që mos fokusoni vetëm në aspekte spektakolare apo të spektakleve dhe të politikës, por dhe në misione që t'i ofrojmë këtyre njerëzve një lloj shërbimi, një lloj përkraje, sepse depresioni te kjo kategori njerëz me tumore dhe mbështetja është jashtëzakonisht e ulët. Demoralizimi është nga më të mëdhat, sepse unë kam komunikime të përditshme me këta njerëz. Kështu që në këtë rast kush mund të inspiroj më mirë se sa ju që ta ktheni në emision? Dhe këtu se kam për median tuaj vetëm ose emisionin tuaj. Unë kam në përgjithësi për mediat. Së dyti, më lejoni të them gjithë këtyre grave që kanë tumor. Që në momentin unë kuptoj shumë që në momentin kur ata marrin vesh që i del kancer gjiri në analizat e tyre, botë e tyre përmbyset. Dhe është shumë e vështirë që të përtypet për momentin e parë dhe të paramendohet. Çdo gjë nga i qas duke si ku ka vdekur. Kalojnë në një lloj depresioni, humbin veten, kalojnë në pasazhe ankthi, mendojnë ku do lënë fëmijët, çfarë do ndodhë më pas, dhe duket sikur jetë e tyre në atë moment aq e pati. Por jo, jo nuk është kështu. Në qovë se do të lëshoni veten, kush mendojnë se do të ngrë, jo gra. Çfarë kujtoni ju se zgjidhja është dëshpërimi? Së është e vërtet, vërtet, momenti në cilën u ndodheni, por zgjidhja duhet kërkuar në tjetër vend. Dëshpërimi u sjell vetëm më shpejt vdekjen tuaj. Dhe duhet kuptoni një gjë që duke u panikuar, ju do merrni vendime të gabuara. Do sëmundni dhe njerëzit rreth vetes tuaj. Por gjithashtu duhet dini që në momentin e panikut dhe depresionit qeliza tumorale katërfishohen më shpejt. E vërtet. Çu do mendoni që mund ta uni këtë sëmundje? Kujtoni se ju pret kanceri se ju jeni në dëshpërim, e do t'ja diaj për këtë, pra ne nuk duhet që të anquraviteni në këtë rast. Pra ju duhet kuptoni që humbja e shpresës është gjëja më e fundit, derisa njeriu merr frymë, duhet të ketë shpresë. Bëhuni luftëtare sepse gratë në përgjithësi janë luftëtare në natyrën e tyre. Luftoni më fort për të kaluar edhe vështirësi më të mëdha që keni kaluar, për gjën më të çmuar jetën dhe për fëmijët tuaj. Dhe treta duhet t'i them familjarëve tyre që i rrethojnë.
edhe familjarëve dhe njerëzve të afër, që këto gra ka nevojë për një përkujdesje më të madhe. Kush mund t'ia japi këtë përkujdesje më shumë se sa një familjar, më shumë se sa një bashkëshort, se shoqëria, se fëmia? Mos i lini vetëm, po përkrajni dhe trajtoni jo si të sëmura, sepse atë shu i ulni dhe jo vetëm kaq, po i bëni sikur janë të paafta, jepini kurajo, dini e shëtisni me ta, ndihmojini, bëni të rimarrin veten dhe t'jenë më të gëzuara. Ato ka nevojë për një farë psikoterapie, dhe ku ka më mirë se psikoterapia e njeriut më të afërt ose njerëzve, familjarëve, fëmijëve? Ato kanë dhënë, sidomos për fëmijët, kaq shumë sakrifica që i kanë rritur me mundime të mëdha. Dhe juve duhet t'ia shpërblini paktën në këtë gjendje të vështirë që ndodhet. Dhe po ashtu gjithë shoqëria ne duhet jemi më shumë solidar dhe gjithashtu duhet kuptojmë që kanceri nuk është një problem individual, po është problem shoqëror. Faleminderit Altin. Faleminderit për mesazhin edhe për apelin që ju drejtove grave dhe vajzave. Do doja tani që të fillonim me pikat që kemi menduar për të trajtuar sot, duke nisur fillimisht me hapat apo me strategjitë që na duhen të gjithve në fakt. Siç e thash, kemi dy kategori, ato që nuk janë prekur, po kanë frikë dhe duan të parandalojnë kancer, dhe kategorinë tjetër të cilën do ta trajtojmë pak më vonë përmes strategjive dhe hapave, kombinimeve të ndryshme ushqimore. Kemi strategji sipas mjekësisë holistike? Atëherë mund të themi që mjeti më i mirë, sidomos për tumoret, por për çdo lloj sëmundje, është parandalimi. Është vërtet. Por parandalimi do e para ndërgjegjësim, do vullnet, do dhe dije. Fatkeqësisht e shumica këtyre njerëzve mungojnë këto. Edhe pse jeta sot është bërë shumë e rëmujshme, shumë e ngarkuar, teknologjia, media, interneti e të tjera dhe punët e ngarkuar ka bënë që ne të harojmë shpesh vetveten tonë dhe shëndetin. Megjithatë, Instituti Amerikan për Kancerin, bazuar në qindra hulumtime 10 vjeçare, i cili është institut i cili ka marrë një diapazon shumë të gjerë në drejtimin e studimeve për të parandaluar kancerin apo dhe për të luftuar ato, ka nxjerrë rekomandime parandaluese për çdo grua se çfarë duhet ndodhi që mos hari në situatën e një tumori ose një kanceri të gjirit. E para është mos pirja e duhanit. Duket sikur është gjë e lehtë, por sa po vete po shikohet që duhani në përstudimet edhe në fundfare, shikohet që është një nga faktorët më determinant të sëmundjeve, sidomos të kancerave. E dyta është cilësia asaj që ju hani. A cilësia asaj që ju konsumoni, pra që fusi në gojë, është e lidhur me atë që do sëmuren në osionat e ardhme. Nuk është e thënë që ju duhet mbani një dietë perfekte, që të jetë e shëndetshme. Duhet filluar që të hiqen elementët më të dëmshëm në dietën tuaj dhe të shtoni gradualisht elementët nga pak e nga pak. Në 2018, shkencarët zbuluan një parandalues të kancerit gjirit, që është asparagina. Asparagina është një aminoacid jo thelbësor, pra është një aminoacid i zakonshëm që gjendet në shumë produkte natyrore. Dhe kjo mund të gjendet që te asparagu, te bishtajoret, te arat, te farat, tek mishi i kullotave, asparagina. Dhe konsumimi tyre periodikisht mundet të bëjë që parandalimi kancerit jetë më i lartë. Element tjetër është zgjidhja ushqimeve sa më organike. Sa të kemi mundësi, ndoshta jo aq shumë, por sa të kemi mundësi, pra mos shikojmë vetëm interesin e një çmimi për momentin e saktuar. Të mundohemi gjithashtu të jemi të kujdesshëm në pastrimin e perimeve dhe sfrutave në heqjen e pesticideve që ne i kemi thënë her pas here se si duan hequr. Ulja e obezitetit dhe ruajtja një peshe normale ose një peshe që duhet të jetë është nga faktorët kryesorë. Shtimi i aktivitetit fizik, rregullimi me gjumin, heqja e alkoolit, ulja e toksinave, se ne kemi 80.000 toksina që na kanë rrethuar, në lodra, në pajisje, në shampo, në ushqime, në tokë, në ajër, në ujë. Ne duhet të mundohemi që të bëjmë detoksifikime të shpeshta për heqjen e këtyre toksinave. Shtatzëdhënia jo më e vonë se 30 vjeç për gratë. Është parë që gratë që lindin më pas se 30 vjeç kanë më shumë rrezikshmëri, 1.5-1.8% më shumë për të zhvilluar kancerin e gjirit. Ushqyerja megjithsa më gjatë e fëmijës, ka se ka shumë gra para arsye pune dhe moderniteti ndërpresin gjirin te fëmijët e sapo lindur. Përdorimi kontraceptive të grave. Kujdesi i pirjes së ilaçeve në përgjithësi që dëmtojnë problemet mërçi në veshka, problemet në mikrobiomën tonë duke arritur në procesin e dëmtimit qelizor. Pastaj kujdesi nga ksenoestrogjenet, enet plastike, të cilët shkaktojnë këto probleme. Të kemi kujdes edhe nga tatuazhet të cilat janë shtuar shumë, madje unë para 2 ditësh dhash një video që shkaktojnë probleme tumoriale. Po shtimi 25 gram me fibra në ditë, Universiteti i Yales e ka parë që shtimi i 25 ose 20 gram fibra në ditë e ul 15% mundësinë për të kapur nga kanceri. Çfarë na gjen ne që të konsumojmë 2 herë në javë bishtajore e leguminose?
çfarë agjent konsumojmë me 3 vakte frutash në ditë? A e dini ju që hormoni melatoninës që regulon ciklin e gjumit, që ka lidhje edhe me gjendrën pineale, i vë qeliza tona në gjumë, sa më vonë të frëmë ne, aq më shumë këto qeliza do rizgjuar, aq më shumë do rizet inflamacioni, aq më shumë do bjerë imuniteti, do të çakordohet trupi, do të fillojnë problemet e qelizave tumorale. Gratë që flëm pas orës 12 një të natës, janë dy fish më të prekura nga kanceri i gjirit. A i dini unë se kushe ullë më shumë melatoninën në trupin tonë? Ushqimi trans, me ndyra, fast foodet, edhe mishi. Universiteti i Harvardit bërë një studim të abicëm që u pa që mishi ullë të nivelin e prodhimit të melatoninës. 27% të femrave që konsumonin mish, në përdiqëmëri kishin, pra kishin 27% më shumë incidencë që të ndodhë të kancer. Pra, një element tjetër është konsumimi i kërpurdhave. 60% e ulin incidencën kundër kancerit. Konsumimi i çajit jeshil, 30% mundësinë e rëndës të kancerit, ose mos zënjen nga kanceri dhe ndimat tjera. Pra, tjetër, shmangja ushqimeve të djegura dhe të pjekura shumë, ushqime të fryra me lloj fryrës, ushqime me karbohidratet thjeshta dhe nivele të larta të sheqerit dhe mjedrat e filtruar apo të përpunuar, ushqime të përpunuara po ashtu. Dhe një nga kryesorja është vitamina D3 që merret nëpërmjet rrugës natyrale. 67% mundësia më e madhe për të ulur nivelin e kancerit ose në parandalimin e saj, është vitamina D3 ku ne marrim në natyrale. 67% e ndalon zhvillimin e kancerit. Atëherë, shko çfarë ndodh? Vetëm po të marrim vitaminën D në natyrë, që zot përdorim këto kremra, zot përdorim shumë makiazhe, zot përdorim në çdo kohë. Pra këtë gjë sepse po ashtu dhe tatuazhe sepse dhe ato e parandalojnë. Po kujdesemi për një vakt frutash. 2 ose 3 vakte frutash. Po, Altin, të lutem, unë e di që ke shumë këshilla, janë shumë të vlefshme të gjitha këto, po na duhet që edhe të përqendrohemi tek gratë të cilat janë në këtë betejë. Më thuaj disa pika. Bim, ushqime që gratë që janë duke na ndjekur dhe që kanë kancer gjirit i respektojnë. Të lutem të koncentruara se kam dhe pyetje të tjera dhe koha është limituar. Unë do t'ju them disa strategji se si duhet veprua në raste gratë janë zënë nga një tumor gjiri. Sipas opinionit të naturopatisë. E para duhet punuar largimin e ushqimeve që ushqen kancerin. Të gjitha ushqimet e përpunuara, pas mishi, peshku, për momentin e parë, bulmeti duhen larguar sheqerrat çfarë janë, sepse ushqimi që furnizohet kancerit, që lizat kancerogjene, është sheqeri dhe proteina shtazore. Paktën është vërtetuar një studim në 1 milion njerëz që shumë kohë para që është zhvilluar, në 35 vite. E dyta, puna në aspektin mendor, ulja e stresit dhe ankthit. Pra duhet të bëjmë një psikoterapeut vetvetes, që të marrim vendime edhe të drejta sepse truri jon merr vendimet kryesore. Në qoftë se nuk kemi trurin në rregull ose nuk e kemi me vete, çdo gjë do dështoj për të dhënë komandat e ndëtutje. E para ne duhet të kemi një qetësim më të madhe duke filluar me ushtrimet e frymarrjes. Duke filluar me disa vajra esencial dhe aromaterapinë. Me problemet e masazhit, me hidroterapinë, me terapinë e dritës që duhet ballafaquar në femër që në momentin e parë që çohet, duhet ballafaquar me terapinë e dritës pra me dritën natyrale. Me shtimin e vaj të peshkut, shtimin e lartë të ushqimeve me vitamin C dhe vitamin D. Ky është në aspekti mendor. Pike dytë, detoksifikimi i trupit në 3 faza kryesore. E para, detoksifikimi i mërqisë dhe bashkë me trurin. Pra, tru dhe mërqi duhet detoksifikuar në të njëjtën kohë. Pastaj faza 2, pastrimi i zorrës, i veshkave dhe i mushkërisë. Faza 3 e detoksifikimit është pastrimi limfatik. Problemi 3, pra rrugë 3, forcimi, pastaj fillon forcimi i mikrobiomës zorrës, e cila është baza kryesore e sistemit ton imunitar dhe përthyerja çdo lëndë ushqyese që ndodh në trupin ton. Shtimi i probiotikëve, shtimi i nivelit të enzimave, lëndët e kombinuar, shtimi i aloe verës, i mentes, i omega 3, i ujit kokosit, i livorës së psylliumit ose të mund të themi të këtyre fibrave të cilët ne mund t'i marrim në sasi pak më plart, të disa çajrave dhe vajrave esenciale. E katërta është fuqizimi i trupit. 3 deri në 5 fish me nivele të larta antioksidantësh, mineralesh, vitaminash, vajrash dhe yndyrnash të shëndetshme. Rrugë e 5 që duhet vazhdojnë është aktiviteti. 20 minuta hecje në ditë, 15 minuta aktivitet të moderuar, bicikletë ose vrap. E 6-ta është terapia bimore e bimbe. Bim dhe suplemente bimore, si shafrani, hudhra, gjenseni siberian, kohoshi i zi, çaji onlong, çaji moringa, green matcha dhe disa element duke filluar që nga eshinacea e tjere tjere, janë disa terapi bimore të kombinuara bashkë me bimë të tjera që luftojnë problemet e kancerit. Dhe 7-ta dhe fundit është terapi të ndimuse, si që është masazhi, agjërimi, udhëtimet,
meditimi ose falja, leximi dhe shoqërimi me njerëzat pozitiv. Në qoftë se ne këto i grupojmë dhe i nisim në seri, duke u këshilluar dhe me një specialist ose që mund ta bajmë i këshillues shëndetësor, atëre do të kemi shumë më të lehtë luftimin e kancerit. Shumë bukur. Altin, të lutem, nëse mund të bëjmë një lloj kombinimi diete, pra për një grua e cila si ta nisi ditën dhe deri në fund të saj. Ushqimet që duhet të përdor në një dietë ditore, edhe që duhet ta respektoj më pas si rregull jete. Atëre për mendimin tim së pari, këto gratë duhet të përdorin një miks kërpurdhash medicinale që janë kërpurdhat shiitake, chaga, maitake, cordepsus, duhet të përdorin në plurat të tyre lëngëve të tyre. E dyta duhet të përdorin një lloj bime që është berberina. Është një lloj bime si këto, po themi frutat e pyllit, të cilët janë shumë efikase në luftën e kancerit, edhe ashwagandha, që është shumë efektiv. Po ashtu dhe çajin green matcha të gërshetuar me çajin e jasteminit. Në Japoni, që është parë një studim, ka një efektivitet më të lartë ku përdoren të dyja bashkë. Përveç tyre është çaji i sherebelës apo i echinaceos dhe algat e detit apo pra si gri apo dhe blu, më fal, jeshila ose algat blu. Këto janë shumë thelbësore që duhet të përdoren. Tjetra është që duhet të flënë natën pa zhurma dhe me kufje në vesh. Duhet të flënë një temperaturë shumë konstante mbi 18 dhe 20 gradë gradësh. Duhet të flënë shumë shpejt dhe patjetër duhet patjetër që të marrë një nivel shumë të lartë probiotikësh dhe nivelash enzimash. Në momentet edhe në formën e një suplementi në momentin e parë, desa ti kooperojnë dhe ti rregullojnë to. Element tjetër është përzierja e erëzave kardamonit, piperit zi, hudhrës, shafranit, kerit, susamit të zi. Përzierja këtyre do hidhet tek supat, tek sallatat nga një lugë çdo ditë. Element tjetër është përdorimi i lëkurëve të mollës, sepse kanë maspin. 3-4 mollë të lëkohet lëkura dhe pasi të lahen pastrohen mirë ti përdorni çdo ditë. Një faktor shumë i rëndësishëm është një fixhan fara liri në ditë. Tani le të kalojmë te një ushqim ditor se si do përgatitet. Po, recetë. E para ta mund përgatisim një lloj forme. Të marrim një lëng me 3 sop brokoli, pra të marrim 3 sop brokoli të freskët dhe le ta shtrydhim. Pastaj një dorë spinaq, një dek selino, 3 karrota, 2 mollë jeshile ose të miksuar, kryesisht duhet jeshile, dhe një luk algadeti, jeshile ose të kuqe, mund të jetë klorela, si pashmosës të femrës, ose spirulina, ose alfalfa, varet gjithmonë do të keni konsulens. Gjithashtu mund të bëjnë dhe një lëng perimesh, lëngur e perimeve që kanë zje perimet lakrën, qikore, brokolin, lule lakrën, gërshetohet me pak lëngun e mishit, dhe ky lëng pasi futet në frigorifer, përdoret për të bërë smoothie. Dhe të smoothie mund të hedhim një luk bajame të hidhura, një luk bajame të ëmbla. Mund të hedhim 2 deri në 3 luk fara liri, një luk fara chia, pak noce moskata, do të hedhim pak mente ose borzilok, avokado gjysëm cope edhe një kub boronica, ose mund të ndryshojmë nëpërmjet mangos, sepse janë antiinflamator ose ananasit, dhe të bëjmë një fruratim, pra të bëjmë një smoothie. Kjo është një rrugë e dytë. Pra një herë le të konsumojmë një lëng, një herë le të konsumojmë një smoothie. Një herë tjetër, sepse do të jenë të ndryshme me mëngjeset, mund të jetë konsumimi i lëngut shegës, i cili është nga lëngjet më të mira për problemet e luftimit tumorial, ose lëngu të karotës të gërshetuar, qoftë me lëngun ananasit, qoftë me lëngun e mollës, edhe prapë me alga detit. Ose mund të bëjmë një mëngjes, mund ta fillojmë ndryshe. Mund marrim disa luk fara liri në një gotë kefir, 2-3 luk bajame, fara të chias, mund të marrim disa luk sheg dhe po ashtu boronic dhe mund të hedhim edhe disa luk të shër. Dhe po ashtu të shtojmë edhe copa avokado dhe ara ose bajame. Pra kjo mund të jetë një aspekt i një mëngjesi, po themi, ëh. Gjithashtu është e mira që para dite, sepse për të forcuar sistemin tonë imunitar, është e mira që të konsumojmë 4 vakte në momentin e parë. Pastaj ne mund të kalojmë edhe në një agjërim, pasi të kemi forcuar sistemin tonë imunitar, pasi të kemi bërë detoksifikimin, rregullimin e sistemit mendor nëpërmjet atyre aromaterapisë dhe elementeve që më thash, fillojmë edhe elementin e ushqimit. Elementi i ushqimit është e mira që të konsumojmë të paktën 4 vakte, s'po i them vakte të plota, apo 4 vakte. Në mëngjes, përveç lëngut, në qoftë se ne kemi mundësi që të konsumojmë për shembull një dietë makrobiotike, duke futur një fixhan bizele jeshile në të zjera, duke hedhur 2 luk fasule, duke vënë 3 fija asparag, 2 kërpurdha që mund të jenë të zjera, disa kokra pomodorini, disa kokra ullin, disa erza, kryesisht mente borzilok apo rozmarin, pak vaj në ulliri, sepse vaj i ulliri si është vërtetuar pak në 13 studime që unë kam parë, është një nga antikancerogjenet më të mirë për problemet e asaj. Kjo është për mëngjesin. Para drekë është e mira të konsumojmë fara dhe fruta, është e mira. Pra fara, arore, fara, një ujë kokosi, që është shumë i efektshëm
në luftën kundër kancerit dhe fruta. Dhe në momentin që vjen dreka, duhet të konsumojmë patjetër një sallatë të papërpunuar, pra të pasdijer. Për shembull, pak rukola, disa feta panxhar, tre feta patate të kuqe, që është një nga antitumoriale sepse ka nivele të beta-karoteni patate kuqe, karota e tjera që është vitamina A është kundër kancerit gjirit, pa është nga luftuesit kryesorë, siç është vitamina D, vitamina C e të tjerë. Atëre tre feta patate të kuqe, mund të vëmë 2-3 feta repa, pak sallatë jeshile, disa kokra pomodorini, një lupë thirrza ose fasule të zira, disa erza që mund të jenë borziloku, majdanozi ose kopra që duhet të hedhim sipër, dy lugë vaj ulliri, pak uthullën e mollës dhe mund të hedhim edhe pak sheg sipër. Dhe mund të konsumojmë edhe një supë ose vetëm këtë. Kur të vim pasdita, është konsumimi i çajrave dhe përsëri frutave, kryesisht frutave me ngjyrë, kryesisht shegën, qeshin, fikun, rrushin, por nuk përjashton edhe të tjerët, molla dhe të tjerët, ato lëkurët e mollës. Kur vjen darka, mund të konsumojmë përsëri ose një sallat ose një kos që ne mund ta përgatisim me fara, me ara, me boronica ose me fruta pyldhi, me kiwi sepse kiwi është shumë i shëndetshëm dhe duke pasur vitaminën C, por është edhe një laksativ shumë i mirë, mund të përdoret. Kryesisht kjo është dieta alkaline dhe një dietë antiinflamatore. Kockat e mishit mund të përdoren, pra lëngu kockave të mishit mund të përdoren. Ndërsa mishi jo. Kjo vjet, pasi kjo mishi për momentin jo. Po. Për të bërë një pastrim sepse ka një probabilitet të ketë nivele të larta të hormoneve dhe këto hormone dhe antibiotik do na dëmtojnë më tepër. Ne duam të pastrojmë trupin dhe që të pastrojmë trupin bëhet detoksifikimi, fuqizimi me probiotik që ta mizorës dhe rritja e nivelit të sistemit ton imunitar që ta luftojë, se vetëm sistemi jon, qeliza jone lufton kancerin. Pastaj fillon një proces i dytë që quhet procesi i agjerimit. Agjerimi duhet të jetë fillimisht 9 orë, 12 orë dhe pastaj të kalojë 16 orë. Në procesin e agjerimit grupimi i moshës kalon në 3 faza. Pra grupimi i ushqimeve kalon në 3 faza. Në 3 faza, të cilat janë të gërshetuar ku futen dhe proteina shtazore, që duhet të jetë mishi ushqyer me kullota. Këtu futet edhe proteina shtazore dhe pasi kalon dhe kjo fazë, po duhet dim, agjerimi nuk mund të bëhet më pak se 4 ditë, sepse autofagjia, fillimin e saj dhe kulmin që fillon ose fillimin e kulmit e pra pas ditës së katërt. Dhe kështu që agjerimi duhet zgjatet më shumë se 4 ditë. Minimalisht më shumë se 4 ditë. Mos themi që duhet vazhdoj 15 ditë edhe pak më shumë. Unë kam dalë në procese diku 10, 12, 15 ditë, varet si ka dhënë shumë klinika në botë naturopatike. Dhe pasi agjerimi bëhet një dietë tumoriale duke u parë analizat, duke u parë ecuria e një gruaje, pastaj bëhet një kombinim i tre dietave bazë. Duke bërë tre dietave bazë, duke u fuqizuar pak më shumë, shtohen disa çajra, disa bimë më tepër, atëherë kjo është një fazë tjetër. Qartë. Altin, më vjen keq që duhet ta ndërpres sepse di që ka shumë interes në këto momente për gratë që janë duke na ndjekur, por gjithsesi, nëse ato kanë një pyetje apo në mënyrë se si do të zbatohen këto kombinime ushqime dhe ditët si do të vazhdojnë të nga ana nutricionale përveç anës të hospitalizimit apo terapisë që ato janë duke që kanë vendosur për të ndjekur, sigurisht që mund të kontaktojnë një mjek, një profesionist të kujdesit shëndetësor, një nutricionist siç jeni ju, për të vazhduar më tej. Dhe të falenderoj shumë për këshillat që dham. Mos ndaj, faleminderit, mos i ndajni lëngjet jeshile sepse janë shumë thelpsore. Lëngjet jeshile, lëngun e karrotës, lëngun e shegës, perimet jeshile, perimet si të janë se në mikis dhun fare se kush janë, arrore të tjere tjera që po t'i zia si grup dhe vlerat e tyre. Po edhe koha është e kufizuar, po që e kanë mundësim për t'u kontaktuar dhe për t'u pyetur dhe plus që kemi gjithë muajnë për para për të vazhduar dhe për dhe këshillat të tjera. Kështë mund të flasni për grupime ushqimesh, se si duhen kombinuar ushqime pastaj për problemin e kancerit të gjithë. E lojve të ndryshme, po. Të falenderoj dhe njëherë. Është kancer. Të falenderoj shumë. Të përshëndesim, faleminderit.